Mirëmbrëma miqtë Prizmës. I pari klip që desha të bisedoja me ju është pikërisht nisja e punimeve në rrugën Shirok-Zogaj. Ose, më qartësisht, në rrugën që lidh një lagje të qytetit, Shiroka, me Kufirin. Pra, me atë pjesë ndarëse, midis Nesh edhe Malit Zi, që për turp, për faqet zez, jo vetëm tonin, se shpesher akuzojmë vetëm, por akuzojmë duke harruar edhe pjesën tjetër, por edhe pjesës tjetër, kam mbetur i pa qarkulluar në një nga zonat më klimatarike, në zonat më spektakolare, turistike, që ka dy shtetet, që kanë dy shtetet me disë tyre në liqenin e madhë të Shkodrës. Shpesherë kemi thënë që pse nuk realizohet kjo. E sidomos, në vitet e fundit u vu në plan, u tenderua, u sabotua, jo kontraktor, jo nën kontraktor, po sidomos marrëzirat me shpronësime, të gjitha tyre pronave që në fundë-fundët ishin gjitha po thuhet grabitura, të zëna me forcë. Pushteti i dikurshëm sigurisht vazhdon marrëzit me planet tona, në mendin kanë pasur gjitha planet, por asnjë realizim nuk kanë bërë, sepse jo vetëm nuk ishin dëshirën, po ishin edhe të ishin në favor të atyre që zaptonin, edhe që sigurisht pastaj rruga nuk do t'ishte më aq sa është, edhe zakonisht kjo ndodh në Shqipëri, po do t'ishte 2 fis ose 3 fis më tepër, sepse ti do të paguash zaptuesit. Besoj se e kuptoni ku e kam fjalën. Por sot, përveç këtyre gjërave që të prishin stomakun, të prishin edhe ditën, do merrem me diçka që është entuziaste. Pse është e rëndësishme kjo punë? Edhe normalisht ishte edhe një premtim i Zotit Beci, i cili sigurisht në atë diskursin e tij gati kërkon edhe falje, megjithëse nuk ka faje ai për vonesën e nisjes. Për një lloj, e them thojza, sabotimi që ka të bëjë edhe me ata që marrin përsipër për të bërë rrugën, dhe njëkohësisht të vështirësive të mëdha që ka për të zbatuar një projekt i cili pastaj ka ato që shpjegova më përpara, 1 milion pengesa të natyrave nga më të ndryshmet. Edhe një pjesë e madhe për tyne është e pronësisë ligjore, me fjalë. Sa rëndësishme është kjo rrugë? Kjo është një nga elementet thelbësor të zhvillimit turizmit në Shkodër, në qytetin e Shkodrës, në mënyrë të posaçme për qytetin e Shkodrës. Të lidhesh me një rrugë turistike dy shtetet, pavarësisht se çfarë shtetes janë sot ato. Sigurisht Mali i Zi është një vend i vogël, por normalisht është një vend turistik. Vetë Mali i Zi, Podgorica kanë bërë jo punë të mira përse i përket liçenit Shkodrës dikur me uzinën ose fabrikën e tyre të aluminit, ku një pjesë të mbeturinave i derdhin liçen. Më vonë kjo u riparua në një farë mënyre duke u futur në organizma si Ramstarin e famshëm për liçenin, por ata kanë bërë dëme më tepër se sa ne për mbi çfarosin e faunës atje, sepse në fund-fundit e kemi gjujtur me dinamite, ku diu se çka kemi përdorur për peshi, pa ato afrohen prap. Kur ti hedh kimikate të fuqishme në mënyrë të tillë, nëse e kanë trajtuar keq ata për një farë kohë, e trajtuam keq edhe ne për një periudhë tjetër kohë, edhe e gjitha ajo çam me të midis këtij kufiri ishte pikërisht keq trajtimi nga dy anët e kufirit. Ne sigurisht nuk është se e shfrytëzojmë, ne e kemi ndërtuar qytetin larg liçenit në mënyrë absurde dhe e kemi trajtuar Taraboshin edhe pjesën që vazhdon të ti deri në kufi, në fund Zogajve, sigurisht e diçka jashtë qytetit, sigurisht diçka e cila nuk ka lidhje me qytetin urbanistikisht. Shkodra ka jetuar zhvilluar drejt maleve, duke pas të qenin afër. Kjo është një nga marrëzit e jashtëzakonshme të saj, ku gjithë qytetet normale do ta kishin shfrytzuar, sepse sigurisht të qenit krijon kushte, jo vetëm klimaterike, po dhe kushte jetese shumë herë më të mirë. Ujrat gjithmonë kanë urbanitetin afër. Nuk jam i dashur ta bëjnë, qytetërimi shkodran nuk ka dashur ta bëjnë. Dikur, nga parë 24, sigurisht kishte një zhvillim se kishte pazare, por mbas 24-s nuk e bëm sepse sidomos mbas 28-s me prishjen me Jugosllavinë ishim në gjendje lufte gjithmonë. Dhe sigurisht Shkodra me anë të liçenit u konsiderua qytet kufitar dhe patjetër do të ishin armiq me zor.
Në këtë pikë nuk u zhvillua as turizmi. Edhe sot e kësaj dite nuk u zhvillua. Më kujtohet një herë kur inauguruan një pikë turistike në Pontilin e Shkodrës, erdhi dhe kryetari atyre e kuvendit, Josefina Topalli, inauguruan asgjë fare. U vendosi të kishte linjë hiç, nuk bashkë asgjë. Liçeni ishte i palëndrueshëm për fajin ton, po edhe për fajin e malazezëve. Buna gjithmonë e bllokueshme. U ndërtu edhe një ur idiote që hapet, po që me ca kam trasha dhe të shëmtuara. Njëkohësisht nuk u pastrua kur liçeni, filloi debiti ujërave të prishte punë, e shumë e shumë ndodhi të tjerë. Ndërkohë do thoni jo çfarë lidhje ka kjo me rrugën, po rruga ka lidhje të jashtëzakonshme, sepse pikërisht këtë situatë liçenore, turistike, e rrugullon duke qenë se bëhet një rrugë, e cila ka një lloj standardi, ka një projekt më të mirë. Ka një zhvillim hop, zhvillimor që nuk është e nevojshme tash ti biesh nga nëse do bësh rrugën. Duhet rregulluar në fakt shiroka, duhet të zgjeruara, nuk e di se çfarë do t'i bëjnë atë, bëjnë një kalimë, nuk e di. Është vështirë për ta bërë sepse e kanë zënë me ndërtime, por gjithsesi mund të hypësh makinës e të kalosh pikën kufitare në pikërisht atë që quhet zonë e zogeve. Dhe kjo është lidhja fantastike pastaj me Vir Pazarin që atje ka qenë gjithmonë, që ka qenë Shiroka ka qenë gjithmonë, Vir Pazari ka qenë zonë turistike aty. Nuk ka se ka një gjë të madhe, por dhe Shiroka s'ka pas një gjë të madhe. Kështu që në këtë pikë liçeni nuk ka qenë i shfrytzuar kaq shumë, është mbledhur një sasi popullsie, sidomos nga ana jonë, jo nga ana e Maritxhi. Sigurisht është një popullsi e madhe, këtu duke filluar nga Bajza dhe duke përfunduar në Shkodër janë rreth 250.000 banorë, po themi rreth e përqarë. Në Maritxhi, Podgorica është larg, Tuzi është një vend i vogël, qytet i vogël, fatmirësisht me shqiptar, por që nuk ka lidhje kaq organike me liçenin, pavarësisht se është pjesë habitatit, si më thënë, e sipërfaqes ujore që është edhe liçeni i Shkodrës. Është një punë e mirë dhe unë shpresoj që të vazhdojë mirë kjo punë dhe të bëhet jo vetëm refleks turistik kene, po kryesisht të bëhet refleks ndërlidhës, ndërkufitar, ku urrëtia e dikurshme dhe ndasitë e dikurshme të shuhen në sajt të turizmit. Turizmi është i zotit të shuhej gjithçka. Akoma nuk është mbushur mendja kosovarëve se turizmi mund të ulë thepa nacionalizmi, sepse sigurisht kanë edhe probleme me veten e tyre dhe sidomos kanë probleme edhe me serbin që është aty. Po kanë edhe probleme me veten e tyre. Por në përgjithësi ne duhet ta mbushet mendja që turizmi është ai moment i jashtëzakonshëm, fitimprurës, po njëkohësisht edhe kulturalisht i dobishëm për të lidhur, për të pasur jo thjesht miqësi, po edhe përfitime të dy anshme, tre anshme, sado pika kontakti që të ketë. Në këtë mes edhe rruga fantastike që shpesoj të jetë panoramike edhe e bërë mirë, kryer mirë, disi më e gjerë, rrugë normale, ku shpresoj të ketë edhe pjesë që mund të ecet në trotuar, po mund të ecet me biçikletë, mund të jetë në ndryshim, po mund të ketë edhe xhepa ku mund t'i lesh makinës, jo si rruga që kanë bërë me një trotuar 3 metrësh, 4 metrësh, ku dhe mek bicikleta do t'eqi, ose do t'pedaloj mi betonele, të të mërshëm, edhe ku nuk ka një vend ku ndalet makina, ku mund parkohet makina, një vend nga ura e bunës e vjetra dhe deri në Shirok, të jashtë zakonshëm edhe një investimit e tyre, dhe ma e bukra është e vazhdoj të thonë, janë projektet tona atyret, janë pikërisht si ajo rrugë. Pa pasur një vend ku ndalesh makina, njerëzit duhet të shkojnë, ndalen, qijojnë, ku ta lejnë makinë. S'pa ku nuk kishte një xhep për shembull 7 metra ku mund të anohet edhe të lejnë makinën. Jo më rrit fare. Me një distancë 4 metra kot, të pandar, pa të pasistemuar, dhe sigurisht e pa projektuar mirë dhe për sa i përket jo vetëm gjatësisë, po tërësisht si rrugë turistike. E pa projektuar mirë në mënyrë të posaçme, domethënë si ta projektojmë më keq, atë kanë arritur. Në këtë mes vazhdojnë thonë që kemi projekte, projekte të tyre ashtu janë, siç është rruga nga ura e bunës e vjetër deri në Shiro. Unë shpresoj që kjo rruga tjetër sigurisht ketë standarde të tjera, jo vetëm të jetë punuar më mirë, po të marrë parasysh se njerëzit
sigurisht nuk janë nën urdhra gjithmonë të partisë siç kanë qenë dikur. Partia duhet bëj projekte të cilat mendon se janë njerëz. Nuk janë të robruarit e saj. Dakor, këtu e kam fjalën. Ky është diskursi që kam për atë rrugë me cilën kam filluar punimet edhe që tashmë kryetari i Bashkisë Shkodrës Benet Beçi bën inspektimet e tij sepse në fund-fundit është edhe një projekt edhe një zotim i tij në fushat elektorale. Dakor, miqtë mi, miq të Prizmës. Në një prej fjalëve të tija, një nga filozofët politik, mendimtarët politik, akademikët politik të Partisë Demokratike, ose Luciano Boçi, nuk di ju kujtohet ai që rrifet me grushta me djalin e një prej aktorëve më të mëdhenj të këtij vendi, Drek Lucës, pronarin e Rozafa Fish, rrifet me grushta, nga që është akademik edhe person kështu kult i akademizmit, filozofisë politike, por Luciano Boçi është edhe koordinator, është ai që do të kthej Shkodrën si fitore ke Partia Demokratike. Ai bën politikat e Sali Berishës në Shkodrën e sotme. Thotë diçka interesante shumë, thotë fatet e Trump dhe Berishës janë thuajse të ngjashëm. Fatet. Ata luftojnë një betejë të padrejtë me një gjyqësor të kontrolluar dhe pas një provë për akuzat ndaj tyre. Kështu thot Luciano Boçi. Pra, ideja është që ai vën në një plan fatet e Trumpit edhe të Berishës, sepse është me gjyqësorin. Në fakt, një prej postimeve të mia thotë janë fatet, por jo krejtësisht njësoj, ka drejtet e janë pothuajt ngjashëm, sepse bie fjala Donald Trump nuk ka pasur fatin tjetër, as antari partisë punë Shqipërisë, një komunist, dhe as sekretar partije i kësaj partije. Në këtë Trumpi, si pas me jetë, ka munges të jashtë zakonshme karshi Berishës. Dhe për më tepër, me gjithë se janë pothuaj, moshatar, Berisha, fatet e përbashkëta të tij të politikës me Trumpin, është se, sigurisht, ka një parafërsi, po Trumpi për shembull nuk ka pas mundësi që të vrasë 4 protestues në bulevard. Sepse pastaj do fillonte ngjashmëria me Berishën. Po janë pothuaj të ngjashëm. Ose bie fjala në biznesin e fitimeve të tij Trump nuk ka vrarë 26 vet për një herë, brenda një sekonde, kur Berishës i është hedhur në erë, bie fjala, gërdeci. Edhe ka plagosur një 300 tjerë. Janë të ngjashëm, do më thanë. Mirë thot Boçi, nuk janë njësoj. Trumpi se ka pas fatin me vra 4 vetë në bulevard, ose 26 vetë në Gërdec. Ka mujt me e bërë këtë punë. Pastaj, Trumpi nuk i ka shkaktuar Amerikës një kolaps financiar dhe ekonomik si të natë e shtatës, si së kundër ka bërë edhe Berisha. Pra ndaj, nuk janë të njëjtë, janë të ngjashëm. E kupton? Trumpi, masë është i gjashëm për të vetët, bje fjala, kur ata sulmuan Kapitolin, por Trumpi nuk ka bërë gru shteti, si në 14 shtator 1998, ka bërë Berisha. Në këtë rast, Boçi është shumë i qartë që ata janë të ngjashëm me fatet e tyre, por nuk janë të njëjtë. Luftojnë me drejtsinë. Sigurisht, po Trumpi i nështrohet drejtsisë dhe i del për para asaj. Kurse ky del në televizor, edhe pse drejtësia e ka quar në katë 8. Në më thanë, normalisht janë të ngjashëm, po unë sa për ju shpjegova atë që Donald Trump, presidenti i Shtetet Bashkuarit të Amerikës, ka ngjashmëri, po në mungesa në raport me Sali Berishën. Tjetra më sanë e se Trump është një Amerikan me origjinë gjermane, ndërsa Sali Berisha është një me origjin nga Vicidoli. Dhe kjo besoj do tjetë një nga ato fatet që do t'indajnë gjithmonë Sali Berishën nga Donald Trump. Besoj se u qartësova, dhe më thanë, në përmes këtyre argumentave, që nuk është se do së në studim të malë t'i kuptos që kanë ndryshim, duhet sjaruar dhe ideja e qartë dhe e mirë e Luciano Boçit, pse
fatet e Berishës dhe Trump janë të ngjashëm, po jo të njëjtë. Dakord, miqtë e mi? Tjetra që desha t'ju them. Ajo që desha me të vërtet them edhe që të vjen keq është sjellja e vllaznisë. Dhe unë kam hedhur një post. Kam hedhur një post ku janë fotografit e Marcelino Prekës dhe Alen Sherrit. Janë dy futbolistë të cilët vllaznia praktikisht i ka refuzuar, kjo vllaznia që kemi tani. I ka refuzuar, nuk i ka futur në lojë, i ka mbajtur në stol, nuk ka pranuar që t'i aktivizoj, pra Marcelino Prekën dhe Alen Sherrit. Dhe kjo vllazni nuk i ka respektuar në këtë rast që sigurisht çdo kush mund pretendonte që përpara se të kesh një të blerë nga diku tjetër të pretendosh tëndin. Është një farë logjike edhe kjo. Jo këtë tëndin ta pretendojnë të tjerët. Edhe çfarë ka ndodhur? Pikërisht kjo ka ndodhur. Marcelino Preka nuk e di, ka luajtur njëherë me Byllisin, po sot është titullar dhe shumë i rëndësishëm për Partizanin dhe për më tepër, trajneri i kombëtares Silvinho e ka marrë që të bëjë stërvitje me kombëtare. Më kuptoni? Vllaznia nuk e do, nuk e aktivizon. Nuk e aktivizon edhe nuk e do, shkurt muhabeti. Dhe sigurisht këtë tashi e do Partizani, që sigurisht është ekip i mirë, ekip që pretendon gjithmonë, që fiton gjithmonë, dakord, edhe hum, po edhe fiton gjithmonë. Dhe njëkohësisht, pikërisht këtë lojtar e merë në prov edhe trajneri kombëtares. Vllaznia nuk e do. Djali tjetër, Alen Sherrit, portier, elite të tretin në stol, pa aprovuar. Këtë e mori Ignatia. Ignatia, kur mori këtë Sherrit, në rrifte ne brenda dhe jashtë. Shkonim aty në zhdepte, më për kupe dhe për kampionat, vindet e këtu dhe në rrifte dhe këtu. Të vllaznin që Alen Sherrin nuk e futte asë njëherë. Dhe sot, ky Alen Sherri, që nuk do të vllaznia, nuk e do të kjo vllaznia, lunë me Kaljerin, i parë. Të shi, këte kam thanon, majmunizimi tipik i Shkodës që lufton zogjtë e vetë, po jo Shkodës, po Shkodës futbolistike të vllaznis, e cila drejtohet nga dikush, ka një mendim futbolistik edhe strategjik të saj. Nuk i do. Nuk i do nga herë zogjtë e vetë dhe i lejon të fluturojnë, ose ata do ikin, pa tjetër. Nuk jemi në kohën e... Edhe atërë të merte Dinamoja, ose të merte Partizani. Të merte dikush tjetër, të federohet e dikush tjetër. E jo ma sot që ata kanë kratë të tyre dhe luftojnë e dikur dhe fluturojnë dhe shkën ke ekipit e tjera. E keqa nuk i bat, as ati që ka vllaznin, as pronarit, as shumë e shumë tjerëve, mrapa ti dhe para ti, i bat vllaznis. Dhe pse? Sepse lejon shpesher pa kontroluar mirë, ose për inate, ose për komplotet, ose për dromca intrigash, të dëmtoj edhe zogjtë e vetë. Kur them zogjtë e vetë, dhe më thanë, me të vërtet të lojtarë, cilët bëhen titullarë dhe transishëm në ekipe mnoshta dhe shpesherë më të mira se sa vllaznia. Ky është elementi që desha të them që sigurisht vazhdon të jetë, kjo ka qenë gjithmonë kjo vllaznia, luftonin shpesherë njerëzit e tyre, dhe vazhdon të jetë edhe sot e kësaj dite që shpronë. Kjo është e parësyshme, jo vetëm parësyshme, po tregon nivel intrige me të vërtetë ashtu si themun, ku do në botë bëjnë intriga, në Shkodër bëjnë intriga për dromca, për gjanat parancishme. E sigurisht duke ndaluar suksese, eksperienca dhe rritje të elementit të ri pikërisht kontra. Dakord, miqtë e mi?